Investimi në aktivitete, a e pat komision e lalit 202 dolar. Ditën e sotme në Tiranë u zhvilluan festimet e ditës së verës, të cilat u shtyn për shkak të motit të keq. I pranishëm ka qenë dhe kryetari i Bashkisë së Tiranës Erjon Veliaj. Mirë pa jo që ka tërhequr vëmendjen, ka qenë veshja e tij, pasi ndryshe nga herët e tjera, nuk ishte zgjedhur stil sportiv, por kishte veshur një këmishë. Këmisha i përket një firme të njohur dhe ka një çmim të kripur prej 202 dollarësh, por me sa duket jo mjaftueshëm për kryebashkiakun Veliaj.